Mirëmëngjesi, miqtë mi, sot është data 31/12/2023. Në një anë më vim për të qarë, për Zotin, sepse iku dhe një vit, iku pa e kuptuar, ne fillojmë po plakemi, fëmijët po rriten, jeta po ecën para, edhe mbushet në njëherë me nostalgji. Gjithsesi. Unë ju uroj të gjithëve, pa përjashtim, kushdo që më ndjek, gëzuar vitin e ri, qoftë një vit i mbarë për të gjithë ju, për të gjithë familje tuaja, me hare dhe me gëzim, u gjeftë kjo vit i ri, do me thanë, me shëndet të plotë, se është gjëja më kryesore që ekziston për ne. Ndonjëherë nuk e vlerësojmë, po kur jemi keq, dhe me bobo shëndeti. Kështu që sa më shumë shëndet, edhe sa më shumë lek, se gjë e dytë kryesore në jetë është mbas shëndetit i vjet jetë leku. Dhe ju plotësofshin të gjitha dëshirat dhe ëndrat që keni pasur në 2023 dhe që nuk ju janë realizuar, ju plotësofshin këtë vit të ri që do vi. Shpresoj që t'jeni mbledhur së bashku me familjet tuaja dhe kalofshit sa më bukur. E shpresoj ta kaloj edhe unë shumë bukur. Se si dihet, e keni parasysh, kur blidhen shumë njerëz pas se dihet se vetë historia, o vetë sherr, o vetë lumturie. Ne shqiptarët, se bësha ka. Do jetë një ditë shumë impenjative, shumë. Më ndiqni. Tani, do jetë të thoja që unë për drek, kam bërë nga këto pizzat e gatshme. Jo për gjë, po, s'kisha qatë bëja, për zote sirë të gatuja. Gjilin e ditit e kam zirë që më brëm darket edhe tale, ka shkrirë kjo, super. Tani nga ora 2 do filloj të avaj që të zij, edhe pastaj të filloj që të bëj edhe ëmbëlsirën, tiramisun. Shtatë më dalje mirë e tiramisuja se ajo është me të qëlluar në njerë. Koni se qëfar ka bërë burim për... He? Kjo dhe jetë shumë e bukur. Doli kjo matëja ime vogën, doli kjo matëja ime, kjo matëja vogën. Të matë se i me vogët. Mbaj mend që blinim shumë në Shqipëri fshek zjarë. Hele parë që marim lek të kaqë të madhe. Shpresoj mos bëjmë në i dëmë, se i thash dhe burit. Thash në di që kemi pëjmë këtu për jashtë, tane. Edhe me qenë shumë e lartë kjo, kam hasë mos ka plartë e pëjmë adhe marim flak. O nane. Shikojmë si të jetë. Po, duke që me bukur. O man, moj që e mire jeti. Është nisur vlajt, minusën e vlajt, po vinë me tren. Edhe unë tani do të përgatis se qika tyre për të ngrënë. Kalamari do të bëna një makaron të... Në kërse që me mamë ti? Hopa. Do këtë një të nësë, do pësë një të... Ja na erdi vitiri, sa jam i gëzuar, por si unë dhe qdo fëmi, pres për ta festuar. Boras bardi tej për tej, fusha e dhe male, vitiri do të na gjej, me kënge me vale. Vitiri do të na gjej, me kënge me vale. E qa kënge është kemi pasur dikur. Atëherë, unë mishin e kam zirë këtu të gjithi. Edhe... Po thoja që do të hetë të gjithu të tepsia. Do të hetë gjithë mishin të tepsia dhe... Me thëtë të drejtë nuk e ti të abëjtë gjitha për jo. Ne nuk para hamë. Të shokim. Ta një gjithë si unë të kanë zjetë. Rapjet. Se i ka ndarë mami veç, po i ka ndarë dhe më thënë këshua jo. Kjo është karori. Nuk e gjitha ta bëjt gjitha po jo. Krat kam qef unë shumë agosa. Për mua krat janë unë. Krarore se besoj se bëjt. Nuk e ha as push. O ta bëjt vogla në këto krarore. Të shof.
Zëmrën, mulqin edhe plancën unë e gri tek psheshi. Ok. Ok. Porizi. Edhe qafa. Tani unë një pjesë të qafës, ndoshta do ta pres këtë pjesë këtu për shkak të brenda, por zakonisht unë qafën e pres në dy pjesë dhe e hedh kur bëj fasule, njëherë prap tjetrën. Shohim tani. O, e Kristina! Kush erdhi? Shpejt zilkë.
Po, se ka zier. Mishi ka zier, është këputur koska nga mishi, edhe do të thot që ka zier. Tani ne do fillojmë të bëjmë tiramisun. Për tiramisun, unë ka marrë 2 tasë të ndryshme, 5 kokra vezë. Tani unë vezë të kam zirë që shpare nga frigoriferi, i kam lënë në temperatur ambienti, edhe do t'i ndari të verdat veç edhe të bardat veç. Tani të verdat unë do t'i hjerë këtu, e të bardat veç. Dava të verdat veç e të bardat veç. Të trazojmë të verdat e vezve me... Kjo thot 7 gram, thosht ati e sheqer, po... Unë do t'i hedh me sy. 7 gram sheqer sa mund t'i bje, 2 lugë mlaje me sheqer. Besoj unë. Ja, 2 lugë. 1. 7 gram, besoj... 2 lugë sheqer janë. Ja, t'i dhim dhe pak me qënë sa shëmbërësirë. Dhe fillojmë t'i rajmë vezët. Të verdat me sheqerin. Kjo është rezultati i të verdave të vezëve me sheqerin. Tu tani do shtojmë 750 gram krem mascarpone. Do marr një lugë e do marr lugën e sheqerit. Unë do t'i shtoj avash avash pak nga pak. Kjo ka 500 gram. Gjusë kilë do me thanë, do marrë dhe gjusë më në asaj tjetërë, sunë që të bëjë 750 gram. Mascarpone me të verdat e vezëve, me sheqerin është gati, tani do rajmë të bardat e vezëve. Shtojmë për sëri 2 lugë me sheqerë, 2 lugë të më dha e gjellë. Qa? Me qa ishte këtë eksikë? Ajo me nishin, po. E doni! 2 shovë në lukë dhe 3 lukë. Hajtë, 3 lukë. Dhe i rajmë. Provojmë që këto janë gati, dhe me thamë edhe që... Imaginot nga bjen tani, prova, 1, 2, 3, nuk bjen, dhe me than vezët, të verdat të barat e vezët, ganë gati kështu si që kemi përne. Tani, marim këtë dhe i shtojmë këtu pak nga pak, të verdat edhe i përzjejmë avash, avash. Të të parën, e bëjmë kështu, ka dalë kremi, ka dalë fantastik. Okej, dhe fillojmë i hedhim dhe të tjera. Bëjmë përsheshin dhe unë si që thash edhe dije nëse ndoqit video në time, përsheshin e bëjmë 5 kokra qep, ka i bol janë, 4-5 kokra qep edhe presh. Të tërë të presh të hedhim? Po. Edhe një presh. Po me presh me atë shumë e mirë. Ja, kremi jemi dashur, vazhdo në akoma të trazojmë, por doli shumë e mirë. Super. Tani unë do marrë kafen. Kafen. Ma bëjtë ëmbë në pak sheqerë, të më dhe zëmë nëse për më këputet. Shtu dhe, doli shumë e mirë. Do të regoj një shikës. Që sa e mirë doli dhe? Në provosh. I bjerë dhe për? Ashtë një? Ashtë një? Mascarpone jetë shirë. Po, normalë? Shikoni sa e mirë që doli. Nona, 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 fantastike. Tani, unë me qenë se i kam blerë, se nuk do t'i hetë poshtë. Që se ma fikën dritër? Gjesi ma fikën. Me qenë se i kam blerë, do t'a bëjmë me pandoro. Do t'a presë pandoro, tak, tak, tak. E do t'i bëjmë me këtë, se ka marrë 2 pandoro. Do t'a shumë, tani do bëjmë njërë kafe në. Tani, Gjesi pas ka marrë kafe turke, nga e ka gjithë kjo këta, unë nuk... Nuk e di, por nuk po ja marrë,
sepse pastaj s'ka më ajo. Do marr këtë kafen këtu. Në kafe është kjo, vjen era kafe më rregullash. Unë nuk e pi kafe, nuk e pi fare kafe, nuk e kam pirë në njëherë kafe një dëntime, veç makijato që pia në Shqipëri, në njëherë ku dini me këto shoqet me këshur. Po të pi kafe unë, turke, si shpinë të gjitha shqiptarët, nuk kam pirë në njëherë. Unë do marë pandorën, do të presë. Që pandorë është jokë shumë me të pitë? Tani do marrim vetë gjyshin. Do ta bëjte kjo tepsia që është kështu. Tani unë kam parë që ato aty e presin pandorën 2 cm. Ja kaq kështu. 2 këtu, 2, 2. Tani bie. 1 të prerë, 2 të prerë, 3 të prera. 3 herë ta presim këtë. 1, 2, 3 herë. Po. Çi do çaj? Hm? Do çaj ti gjithë për të. Mos çaj. Atere, atere, dy gishta e bje këtu e. Isha da ta presim mbarë më të keqen. Dy të kjo po e qova 12. Ta bëjkë shumë më një. Një dolin. Eri preva për sërion këta. Preva më këto të një janë. Në këtë lejë forma. Ta shofim si bu, nuk e di. Se di. Nuk e këtë i kape pa trafi. Mos qaj! Mos qaj! Po qaj për vitin e vjetër. Po qaj për vitin e vjetër ti? Iku! Isha da ta këtë marrë të gjitha të këshira e vitin e vjetër, edhe këtë viti që vinë, isha da të nësili vetë shëmbarësi. Tani, unë po ju them që kjo shtu është shumë e trash, i bje të apresa dhe njëherë nuk të. Marim qik me skarpone dhe shtrojmë poshtë, këtu të këtë pësia. Isha da në dalë të mirë. Tani, marim pjemi këtë pëndorën. Vino mal, vino mal. Marim kafen që kemi bërë këtu kafe, në ka dërshën një kjo dhe i hedhim lartë këtuja tek panetonja. Ja për të sëtë bateri su t'i kodurit. Tani, i vëmë shtresën e dytë. Një para, unë bërë, e bërë të gjithë rime, mos ka problem. Ja, tani të hedhim shtresën e fundit të mascarpones, edhe, pastaj, do të njërin me kakao. Kamë, nëna! Mama, nuk kap me nuk kap, asë këtu nuk kap, se duket nga e që janë gjdo linjë të shi, janë njerës dhe flasin gjithë dhe... E, ka linja shumë të zonë, të bërë, mirë i dhe... Mirë, që shi e ti? Mirë i amë, e të kaloni të zuarë, mojë... Falim deri, në... Falim deri dhe ju të kaloni të zuarë, biti mbarë dhe për ju, nëna. Unë, nëna, po bëj një embëlsirë! Po që jeti me? Kakao! E, dhe të shumë e mirë të. Ti që, ju e betë, e hangët ka poshin ju me pullën, që keni bërë? Pullë, dhe ti. E, me që... Në qimë drekët e në qimë dogës të e më pare. Se? Qajtë me. Qajtë me.
E tiramisu ne bëm, ja doli kështu, veç kur ta shohim tani që ta provojmë se si ka dalë. Tani do ta fusim në frigorifer për 2 orë të mira dhe un tani do filloj të pshesh bukën e misrit. Me kam dhënë, televizori. Atëre ne do bëjmë edhe qofte. Kam marrë çik mish të grirun këtu, edhe do bëjë sa qofte. Ti fut kapur, ti pjekën. Kuaj më te, diçka ti? Ta le ta Ta hedhje mishin, nuk ka dhe këtu të shkë. Unë mishin dhe ta hedhë këtu. Ta hedhje në këtu momente. Lisa si? No! Në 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 të rëti të vinë dhe të në. Ka qësë? Dali në të rëti. Po, vinë në esër vinë. Në në e këtu. Po, qa i të? Po, do qik mishë rëvë, së da përmë sa e një qësh? Po ti provoj edhe, po s'të pëlqeu do më thuash mua mama, nuk e bëu. Pa dieta, na provoj këtë. Ha, se ti të harë së ti e dim që. Asta le më se hati se hamë nëme. E bërë jo. E bërë nëme të dim amë. Ta herë këtu për të pje e komishë. Që e parë skuqur, tani unë i hoqja edhe këto të brënë që mulqit edhe këto, do t'i gri edhe do t'i hedhë këtu për sërit tek lëngu. Por që e pa tani është skuqur edhe preshi së bashku, unë tani do t'i marë dhe do t'i kaloj për të zjerë pa këtu. Tani, pasi kemi hedhë këtu brënda, unë i hoqja edhe pa kuj që të zjerë të zjerë, tani që e pa dhe preshi me lëngun e mishit, do t'i hedh edhe rigon që të zinë së bashku. E ja, pra i hedhim edhe rigonin edhe i lëm që të zinë së bashku. Ndërko, unë tani do marrë qik do gri qik të brëndshme, do t'i kaloj për sëri aty brënda. Kam tremi Alban. Alban, kjo e hidhe nga dheu. Alban do na marrin karabinier për zotin telefon. Imagjinot na vinë në karabinier tani ne këtu me. Mbyllë derën, mbyllë derën, mbyllë derën. Hej, s'ni, fati, fati, po... Kam blirë që da tofi shëgzjarë? Si... Qa thore? Të zimë... Alban, qa ke bërë këshure? Të rezik shme atore, mama, mos me ndo se jam ashtu, e? Ua, qa rëmuj është bërë këti... O, të shkretët me dhe si i bërë punë të djene... E... A ditin e rinë aty... Tani unë, si që thash, dhe bere këtë qofte, por nuk du t'i skuqë në digan, du t'i fuqë direkt në furë. Kam nerva, unë të merëm t'i skuqë ato. Kur është? 6 e pak, mirë është. Që e ngure, se këto është që nga përfajnë dorë. Që si, gjithmon. Atë, edhe një kokorvez, një kokorvez. Rigon, pas këtë shumë rigon këtë. Krip. Një lukë krip bollësh. Piper. A, ja, pas kam të rigon piper. Edhe do marrë dhe hudrat që si kam gjojë akoma.
Atëre, hedhë dhe pak mjell, hedhë dhe pak mjell në tani. Kjo bëhet edhe me bukmisri. Bukmisri. Gjeri bukmisri në gojë mua. Kjo bëhet edhe me buk, por nuk... S'kam buk të hyrë tani dhe nuk kam nerva. Kështu që da bëjmë me mjell aty shpejt e shpejt. Kjo se e shikoni që hidhni shumë mjell, i hidhni pak vajulli... Pak vajulliri prap. Do bëj qofte, mami. Ja dhe qofte t'i bëra, do t'i fus në fur, t'i pjek. Ka dalë super. Unë t'arë këtë të pëshesh bukën e misli. Besoj se i sholat në dalë kjo, ne? Në bukën e misrit, e pshesha të gjithë dhe do t'a hedh, do t'a lë të zi këtu të paktën 5 minuta me lëngun e kaposhit, i gjelit e detit. Dhe të gjithë, dhe të gjithë. Lëm të zi dhe 5 minuta brum buka misrit me ujë, dhe është pshesha bësh për gatë. E qoftë se të bënë, shikoni se sa u zvogëluan, se ishin hapur gjithë andrit, tani ishë sa zvogëla u bënë. Tani unë do bëj dhe pak tarator, se dalin shoqërohen shumë mirë me qoftet. Mori, ti ke çuar ditën e tani, çuar ditën e tani. O ti se te ekspatë e jashtetit, me jo Shqipëri. Ti ka qenë ekspatë e jashtetit, jo. Në Amerikë. Me linda. Ja dhe mishi na u poq. Apo bërë ataratorin. Patatet, qik salat e shile. O, zemra sa sa e don, sa e don, ti nuk e ma gjeno. Zemra sa sa e don, sa e don, ja dhe darka jonë tani. Filmoj kale shese plasa, kjo është të pia, moj me dë rasa. Ajza je normale ti si bus qesh. Tani u bëm gati dhe u shkojmë qita nga daja burit. Edhe pasa do dalim gjiro të kënjë pjasë që edhim shëgzjare. Rishit e mi me vonë. Hec. Hajde, hec. Ua, po bje shi, moj. Po bje shire. Ua, që dërrin pjasë. Bravo! Ole bombe nukleari sot! Edhe ne ashtu i kemi! Andiamo a fare lì! Ciao, ciao! Gzuar viti në vi! Kujem da tjesh? Mise! Hai! Buna! Hai! Gjini lekët, goca, në gjini lekët, ku janë lekët, goca. Ej, këri pacientë, vërë të kruqime. Vërë të kruqime. Dai, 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 dai
sa bukur e kam bër pema këtu. Shuku janë, shuku janë ata, shuku janë. Shuku është policia. Bravo, Vivi, bravo. Ti po që i gjanë në gjithë Albani. Po bie pak shi, e? Pak shi po bie. Sot e gjithë i shiu që të bindë, do me thënë. Gja gjithë o ditë nuk arën shi, sot, pikërish sot, që ne dolëm, për vitë ri, ra shi. Edhe aty policia, ata ata rrin kot me ata, ata s'kan ç't bëjnë, mirë sa rrethojnë rreth pikave ata, ata s'kan ç't bëjnë. Ata hedhin gjithandej, hedhin këtej, hedhin andej. Miza! Miza! Shikovajtis. E ketë kotë mes ata. Ata janë aty? Ta ta janë albanezë, normalës do i një që këtë jarë. Na u prishën flokët nga shiu. Shqyqyr që nuk ishtë rita, se po të kisha shtrirë, do isha penduar. Më që i lashës që. Reo do biesh. A gjitha anë të këtu? Sa shora, sa? Një minut, një minut, një minut! 20 sekonda!
Kama ako, kama ako ma. Tani mbaroj. Wow, sa e bukur ishte kjo?